Kjo është gjendja në të cilën shkuan në spitalin e traumës Bilbile Jashar Maja pasi u sulmuan me shkopa bejsbolli nga një grup të rinj në një lokal në aksin Thuma në Fushkrujt, siç tregon edhe kjo video amatore. Në fotot duken qartë të qarat në kokë dhe dëmtimet në trup të shkaktuara nga goditjet me mjete të forta. Mes autorëve ishin edhe djali dhe vëllai i deputetit socialist Raman Raja. Shkak për sherrin është bërë një gurore në fshatin Borizan, në pronësi të përparim Rajës, ushëriri të deputetit Raman Raja, Bilbil dhe Jashar Maja, ishin ankuar se shpërthimet gjatë punimeve në gurore kryojnë shqetsime në banesat e tyre. Në një pronësim për MCN, Ahmet Maja, vëllai i njëjt për të plagosurve, tregon se gjithçka nisi pas ankesës që kanë bërë për problemet që po shkakton të guroria, dërsa janë sulmuar nga fisi Raja. Kanë qenë vetëm vëllai me çunë gjajt. Po. Do pi kafe për shefa dhe kanë shku, i kanë hymë lokal me armë, me huj, për xvoldi, me leva, me gjana. Po. Për një problem gurorje, që nga kanë artë tukë shpijat, edhe tani i kanë shku, i kanë lokali vlaj, që një gjatë kanë qenë do pi kafe për shefa, si zakonisht si për ditë, në dostrat, edhe i kanë bo, si, mi kanë qu matë zendje, mo që të shifën. Shka gurorë, sa ato janë përnarë të gurorëve, që kanë këtu, që kanë hapë gurorët, ka një 2-3 mujë. Po, çfarë problemi ju shkaktojnë? Zhurma. Na kanë prish shpinën, zhurma, na kanë prish shpinën. Gjendja e vllajt është pak më mirë, diçka më mirë. Kurse atij çunë gjajt nuk e di për zotën çfarë më thon se është nis ka dalë për spitali edhe ka kthyr ka shkuar në spital privat me sa di unë tani për momentin. Se është ndjej keq prap. Njëri prej të plagosurve i cili ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore shihet i gjakosur në kokë teksa përpiqet të largohet ndërsa në sfond dëgjon zëra që thon vrite dhe vazhdimisht ushtrojnë dhunë. Pas publikimit të videos, policia ka arrestuar 4 persona që dyshohet se dhunuan me grushte, shqelma e shkopa bejsbolli, dy pjesëtarë të fisit Maja, mbi të arrestuarit rëndojnë 4 vepra penale, kagosje rënd me dashje, mbajtje pa leje armëve të zjarrit, moskallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës.